për këtë hyrje. Është momenti që fokusohem tek Arioti, pastaj do të kalojmë rubrik pas rubrike, po me Ariotin e kemi pyetësorin në R. R? R. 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 Zojat, para se me hynë emision, të pyten për shijen e një... Qa ishte ajo? Karkaleca, po qa ke hongë? Jo, qa ishte? Karkaleca të kërgjohë, jo, ajo është akrepi. Akrep? Akrepi, ose shkorpion i vogël. Apo? A i gjallë? Bërni me përvu edhe jo, apo jo? I gjallë, i gjallë ka qenë, apo? Jo, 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 i gjallë. Ishte... Dy ka po i hanë edhe gjallë. Si shumë bre? Për që ato ishte... Isha në Meksik tash, mu i shkurt, po edhe shkoa dhe në qusha që kane për... Unë fokusohem frutat egzotike. E në shumë interesant që s'kemi nga këtu, edhe kur peshon, hina atë farë marketin që dhe qëmërisë, dhe që shka ndodhë aty. E në interesant, kur shkene përbohet marketit, kom qëtë një vizitu se e she, aty në siloj papas të ti, si gjallë një zi, atë u bletë, të hangë, që aty, bashkë e she kulturin e ati vendi. Si me shku të tregu jonë në pazar, të është Kosovë, që është rrugës, atë në Prishtinë që është... Të djelën botë. Po. Ke shku? Po, shkoj në shperë, bërë që djelë isha. Oke. E këmë qëzu që është ta pastronë, ta prejene dhe ta rje pullin brenda në 30 sekundave. Kjo është shkatësi. Ku? Këtu të natë? Po, këtu, me shku mas ditë në djelëve shë... Atë farë, që me e të këtë qakë. Masokër pullë. A mo, me arë për shemë një djallë ose një pajtë prej. Chicken killer, a. Chicken killer, a. Po, me arë me padi huj, thot, o, që kjo eksiston në Kosovë, në Evropë, wow. A një që kjo është shumë interesante. Edhe tani, kure pash moment që hajnë, ata hajnë shto qapudlinis, është ato insektet e vogla, i hajnë si kur që kikirika, qipsa. Se jenë të fritum. Po, kure pash marimanga, dishka ndryshe, pak ma madhe, thash, hajnë shto, po, me mezcal që është liker i jugut Meksikës, edhe tequila liki, veri jug, edhe tha dhe me kryp të skrojav. A je të hilugo. A dhe nështë, a që të ma shverbej atë, që tash. A doli, ka doli s'kina mërë. Ma ndej flasim për këto. Edhe ishte krispi. Krispi. Shpar shi e pat krispi. A ma shiko, për përfëndet shpejt e shpejt, ajo është i fritum, kështu, që i skuqëm. A e vesh si qips, e ka shi e. Nuk e këmë përbi, jo, mësë të kene fri. Oke, falim deri që më kjo ishte përhyrje, po pytja e parë lidhët me ushqimin. Cili është ushqimi që të pëlqenë mas shumë ti, po nuk di vetë me përgatit? Oh. Ato që më pëlqenë, ha, oke, që më me thonë të. E që, belidhë, shumë pëlqen edhe shumë është të rëndë me përgatitet. Zdia mu mja dalë është mole poblano, është meksikan, është sosi i 500 vjetë i vjetër, edhe se përzinë të qokoladen meksikane me lëlloj erza, e djekësa, speca djekëse, loj si kikirika, si loj bim, 20 ingredienti e përdorën aty. Edhe shumë është, gëzëri kur të hanë, ti thu, kësen goja si kësë top basketbol, që bum. Shumë ajde. Djekës shumë. Edhe jo dhe, është pak djekës, po është edhe amëll. Që kjo është se e përdojnë qokoladë. Do me thonë kjo shije, për ne është e qëditëshme. E qëditëshme, po. Dhe që bjenë sikur mi marrë një 20 për bërës edhe këtu ingredientë, që përdojnë të na dhe e delë që ka të delë. Shme shme fut vigjetën aty. Pa vigjetë, zbanë. Ja, ta vigjeta jam unë krejtë. Ska me sa të rëshi, e kësë. Krejtë bashkë mi bo në blender. Provojmë. Qëfar me ndonë kër eshe vetën pasyrë? Shumë gjëra. E mërë që qa me nguti nanën ma i miri, shiko. A, qashtu? Se nanën qështu më thotë. Jëm... Një fjallë, me thëmë? I pandalëshëm. I pandalëshëm? Okej, motivuze. Cila është kafsha nga e cila friksohesh mas shumë ti? Ke hasë kafshë ndryshme. Edhe e ke hongër. Jo, më sëmë të shmentash. Penaj që ma këtu që jenë ma dinake, por, atë që jam, për shemë që shimpanzë, që isha të e ledzu një artikull, shimpanzë është shumë e afrë me njeri unë. Po kur të me botu hakmerë, ajo për të masakrojke.
shimpanzi, a din majmuni i vogël, zi. Po ti po të ke gishtat, kështu tani po gradualisht po të më të ke. Është më nën çesh si bebe, po eventualisht kur hakmerret. Ne po ta friksove edhe neve, na shpërndaj. E bruçat shimpanzi ashtu që të mfazon. Ai çkam. Ne po shimpanzor gjithë. Cila është fjalia më e bukur që ta ka thënë dikush kur ti nuk ke qenë momente të mira, momente të vështira? Apo marr një shembull që nuk prin njeriu që nuk e kam njohur si stranger, pa njohuri. Se kalova kalaxhja fundi ku pa të jetuar në Harlem, New York, rrugën 125, besoj ishte viti 2008, erdhi një australian me marr apartamentin me çirase u kthesha në Kosovë për vizitë verës. Çfarë vesha, ha? Edhe isha shumë stres me të dashurën që të kepom lën për shkon në Kosovë. Me punë, me më përgatitë, shumë stres, pas çka po ndodh me mua, apo mua më gjet dikon ajo. Kur erdha ideali, edhe natyrisht ta vendosi me marr apartamentin, tha, a mua më thon diçka, se ka pa pas stresin tëm. Isha shumë më bo të parën, tha, ti je drita e dhomës. You're the light of the room. Tha, dhe në kështu. Unë e thash, what? Tha, ti nuk peshe, po ti je drita në dhomë. Me ta pa fjallë, thash, qësh po më ndonë, thash, ti që shje si njeri, kur të pa është ashtë ti ndryqën, po nuk e vrenë që ndryqën, po tjertë e vrenë, mëse haro që ta. Edhe më la pa fjallë. Një kurse këmë dëftua, 5 minuta si ka, ta kem. Falim dhe shumë. Pse me ndonë se vuaj njerëzit e drejtë? Njerëzit e drejtë, sepse balavachon me njerëzit gënjështarë, njerëz të falco edhe njerëz të pa drejt, sepse ka shumë këtu në këtë botë, edhe qëllojnë ma shumë ka të pa drejt se pa drejtësi, shtu që kur që je i drejt e din që kjo është mirë, edhe e din me thonë të mirën, e din që ka është mira, balavaqosh me frigën. Me frigën? Për marë shembul në Kuba, që isha, që akoma është marxizm, komunizm, rinia e din që ka është mira drejta, po kam frikë më shprej. Okay. Se shkojnë... Okej. Okay. Faleminderit shumë për shembullin. Për çka të çuditin njerëzit më shumë ti? Të çuditesh me ta? A ndoshta pse prekën shumë me një fjalë? Prekën shumë me një fjalë, okej. Okay. Shumë, tipik shqiptarski se u ma ka shon nonën, edhe? Në më shkojmë të nonat, po... A bedin, o, ma ka më tha që to, ma tha këto, thëm... E shumë, meni, shumë dzit, a gjak dzitsin që e kanë. Thëm, nuk u bo fundi botës, që të sau. Oke. Ja del, që ashtu më që ditë. Filma për serial? Filma serial. Shkotë unë serialit, pa dhe. Film, avim, film. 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 Yes. Film. Se... Kam dëshirë me ditë fundin. Shpejt. Jo shpejt, po kam dëshirë me ditë fundin se nga njëherë serialet po e lojnë si... Si e pa përfunduar. O flasë si pashtë... To be continued. To be continued. A moj du dy atër, si artist, si aktor, okay. Du dy atër. Aroma jote e preferuar. Aroma ime preferuar. A po, kur të shkën shpe, shonohen temë që ka po pite me kungull. Pite me kungull.